Allahu subhanahu wa taala ka xhenete ndryshme, siç ka treguar edhe pejgamberi alayhi salatu wassalam se në xhenet janë 8 abwab, janë 8 dyrë xhenetit, kurse në xhenimit janë 7. Edhe në xhenet ka xhenetul adn, ka xhenetul firdaus. Domthonë xhenete të ndryshme. E Allahu azza wa jall ati që i ka pas frikë Allahut azza wa jall kam i adhon më tepër se në xhenet, që më fillon në xhenetul firdaus. E këtij kam i adhon edhe xhenetul firdausin, po kam i adhon edhe xhenetul adn. Auton, do të thonë ka lloje xheneteve dhe grada të xheneteve, edhe grada të larta të xheneteve. Edhe subhanallahu, nuk do të thotë se vetëm se pejgamber do të kenë ato, po njerëz me vepra të mira thotë do të marrin lakmi edhe pejgamber se kush janë këta, janë shahida, as kanë këta njerëz, nuk janë as shahida as pejgamber, por janë njerëz që janë kontë sinqert për hir të Allahut, janë dosh për hir të Allahut dhe do të jenë menabir min nur, do të jenë ulse për drite. Domthonë do të kisë edhe subhanallahu, do të thotë grada një grad me xhenetin, një shkallë xhenetit do të jetë sa prind qiell deri në yje. Largësia e njerës grad. E grada më e lartë i ka pejgamberi alayhis salam ka thonë se xheneti i ka 100 grad. Një grad është më bejnë se më ul art mes qiellit dhe tokës. Domethënë, e pastaj subhanallahu këshillë e sahabët, ka thonë ja Rasulullah, ti do të kish një grad të lartë të xhenetit, a do të takona? Ka thonë pëmësa, ma kanë e dojnë ju me qatë kini më konë gjenet. Kanë e dojnë ju qatë kini më konë gjenet. A është interesant, dukush thotë mirë, filoni është në gjenet shumë naltë. E unë nuk jam atje. E ta që shka mu takua, thotë Allahu subhanu tala, kam jam musu me shku me vizitu të veni ati që e konë gjenet. E dhaj marë të ki, qysh shemët, nëse filoni e konë i shpit madhe se në halë, dhe filoni e konë i shpit njështë. A shkon ti misa firtaj, rrini sa, disa, tresa, taj nuk o jote, më t'i shmu shkon e ki shok, ose ki familë, ose ki vla, ose ki jaran, shkon rrinë, hanë, pinë, ama vendi është i tina, vendi jëtë nuk është. E kështu që Allah vazhëgjët kam jam mundësu besimtarë musliman, mu vizitu nër mes vete. E ditën e gjumat që është vizita e ma e madhe, se krete dhe shpresa ma e madhe dhe se si akit gjeneti dhe qka konta, është shikimi ftyrë në Allah vazhëgjët. Allah una, bëf prej tyre na furnizoj që do ta shikojmë fytyrën e Allahut azza wajel që do të ndriçojnë fytyrat atë kur do të kthehen shtëpiet e tyre kur do të shohin gradat i shohin thotë çka qenë një bër një dritë e madh një shkëlqim i madh thotë kemi takuar me Allahun me Zotin e gjithë botrave. Ata. E kjo do të jetë përmend për shkurt për çështjen se në xhenet ka më tepër se sa një lloj xheneti ka xhenete ndryshme ai që ka frikë Allahut Allahu azza wajel do t'i jap edhe atij dy xhenete shkaku i frikës ndaj Allahut subhanahu